Organizata e ushqimit dhe bujqësisë e OKB-s, FAO, ka për të ditur se çmimet globale të ushqimeve në muajin mars kanë shënuar rënje për të 12-tin muaj radhazi, si pasojë rënjes së çmimeve të drithrave dhe vajrave vegetale. Indeksi i çmimeve të ushqimit i FAO-s në muajin mars ishte mesatarisht 127.9 pikë, duke regjistruar një rënje prej 2.1%, krahasuar me muajin shkurt të këtij viti dhe 20.5% nga kulmi që arriti në muajin mars të vitit 2022. Indeksi i çmimeve të ushqimit i FAO-s bazohet në gjurmimin e çmimeve të tregut ndërkombëtar të 5 grupeve kryesore të mallrave ushqimore. Indeksi i çmimeve të drithrave ra 5.6% nga muaji i mëparshëm, e çmimet ndërkombëtare të grurit që ran 7.1% për shkak të prodhimit të fortë në Australi, përmirësimit të kushteve të tokorrave në Bashkimin Evropian, rritjes së furnizimeve nga Rusia dhe eksporteve të vazhdueshme ukrainase, raportet e saj të detit të zi. Indeksi i çmimeve të vajit vegetal ra 3% nga muaji i shkurt pasi furnizimet e bollshme botërore dhe kërkesa globale e ulët për importe rënduan kuotat e vajrave të sojës dhe të lule diellit. Përderisa çmimet ra në nivel global, ato ende janë shumë të lartë dhe vazhdojnë të rriten në tregjet e brendshme, duke paraqitur sfida shtesë për sigurinë ushqimore. Kjo është e vërtetë veçanërisht në vendet në zhvillim, neto importuese të ushqimit. Me situatën e rënduar nga zhvlerësimi i monedhave të tyre kundrejt dollarit apo euros dhe barrës së borxhit në rritje, tha Maximo Torero, shefi i sektorit ekonomik në FAO. Indeksi i çmimeve të qumshtit ra 0.8% në muajin mars, fal kuotave më të ulta të çmimeve për djathin dhe plurave të qumshtit, ndërkohë që çmimet e gjalpit rriton. Nga ana tjetër, indeksi për sheqerin dhe mishin arriti nivelin më të lartë që nga tetori i vitit 2016, duke reflektuar shqetësimet mbi perspektivat në rënje të prodhimit në Indi, Tajland dhe Kinë. Ndërkohë në Shqipëri, edhe çmimi i qepës ka shkuar 200 lekë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind sidomosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.